Cypress od Romy. Nëse ka dikush në ndonjë. Akademik Maranglem Verli, para të pranishmeve, paraqiti një historik të shkurtër për jetën dhe veprën e Hamit Kokolarit. A i gjithashtu foli për rëndësinë e librave të kësaj natyre, sepse si pas ti duhet ta njohim vetë vetën, të kaluarën tonë që të mos gabojmë në të ardhmen. Balkani, më shumë se pjesa tjetër e Europës, ndoshta sot ka nevoj të njohi mirë vetë vetën, të njohi mirë historinë, të njohi me realizm historinë dhe duke parë çfarë ka shkuar mirë dhe çfarë jo në të kaluarën, sigurisht mund të gabojmë më pak në të ardhmen. Akademik Beqir Meta, drejtori i Institutit të Historisë së Shqipërisë, në fjalën që mbajti para të pranishmeve, tha se qëllimi i këtij botimi ishte që këto materiale që ka ky libër të jenë të arritshme edhe nga një publik më i gjerë. Ky botim ka një rëndësi të madhe në disa drejtime. E para një herë që ne botojmë një njerëz të trashëgimisë sonë, siç e thash fillim. Ishte material që flitë në arkiva, ju e kuptoni vetë që arkivat jo të gjithë kanë mundësi të shfrytëzojnë. Tashmë ne tentojmë ta bëjmë pronë të një publiku më gjerë. Dhe materiali është aq i vlefshëm sa që me të vërtet ja vlen që ta kenë studentët, studiuesit e ri në dorë. Kryetari i komunës së Çajirit, Izet Mexhiti, shprehet i gatshëm që ai së bashku me komunën e tij të ndihmojnë në projekte të tjera të kësaj natyre. Ai gjithashtu falenderoi të dyja institutet për punën e bërë, për realizimin e këtij projekti që ka të bëjë me të kaluarën e qytetit të Shkupit. Falemderoj dhe përgëzoj për punën e përbashkët shkencore të dy instituteve të Shkupit dhe Tiranës, të cilët po nxjerrin në dritë visare të reja të historisë sonë kombëtare me interes të posaçëm për Shkupin dhe shqiptarët e këtyre visave. Hamit Kokolari u lind në Gjirokastër më 5 gusht 1909. Ai nga viti 1941 deri në 1943 punoi në konsullatën shqiptare në Shkup. Gjatë qëndrimit të tij këtu, ai filloi që të shkojë nga fshati në fshat e nga qyteti në qytet personalisht, që të marrë informata etnografike, historike e ekonomike. Ai në këtë libër gjithashtu ka të dhëna për qytetet e Preshevës, Gjilanit, Kumanovës, Kaçanikut e Velesit.